Shirat e nëntorit erdhën si këmban alarmi për një tjetër shtëpi karakteristike në Gjirokastër. Banesës e familjes Çani, monument kulture i kategorisë së parë, i është shembur muri anësor. Në lagjen me Çite, banesa e familjes Çani prej 10 vitesh e braktisur, ka rënë muri i saj duke rrezikuar jetën e banorëve por dhe të automjetet si lëvizin në këtë aks rrugor. Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Gjirokastër, Vasil Polo, tha se është ndërhyrë më njëherë për të mos rrezikuar jetën e banorëve. Sipas tij u bë një prit provizore përforcuese, duke hequr një pjesë të gurëve për të parandaluar shembjen totale të banesës, ndërsa është izoluar kalimi i qytetarëve në rrugën Lufta e Mashkullores dhe në rrugën Papa Vangjeli. Ne jemi në monitorim të situatës, në të gjitha rastet ne kemi qenë prezent, në të dy edhe një rast tjetër në te pazari i vjetër prap kemi qenë prezencë, edhe te shtatkrojin prap kemi qenë prezencë për përforcimin dhe marrjen e masave të cilat të mundohemi të mos degradojnë objektin deri në shëmbje ose në evidentimin e këtyre rasteve. Si kjo banesë në Gjirokastër, janë 10 rrugë të tilla të braktisura. Në një pjesë të tyre, pritën të akordohen fonde për të ndërhyrë.